Rriten masat e sigurisë në portin e Durrësit që prej disa vitesh ndodhet në monitorimin e rojes bregdetare amerikane. Sipas drejtorit të përgjithshëm të administratës detare Gazmir Tahiri, ka një rritje të nivelit të sigurisë për të afruar sa më shpejt portin e Durrësit në standardet e kërkuara nga partnerët tan. Ligji i cili u miratua pak kohë më parë jep më shumë hapësirë administratës së portit për të kontrolluar dhe mbajtur në mbikëqyrje më të plotë sigurinë civile. Në shtator ne patëm auditin e rojes bregdetare amerikan. Në përgjithësi, gjendja paraqitet normale, portet operojnë në kushte sigurie normale. Është e qartë që ne si administrat kemi inicuar ligjin e ri të sigurisë. Ligji i sigurisë është miratuar nga parlamenti pikërisht me legislacionin e ri dhe me ligjin e ri të sigurisë, qoftë monitorimi, qoftë organizimi i forcave sigurisë në porte shqiptare do të organizohet themi në mënyrë më profesionale për arsye se ky ligj i lë më shumë hapësirë administratës detare të monitoroj dhe të auditoj në mënyrë korrekte veprimtarinë e forcave të sigurisë në portet e Republikës së Shqipërisë. Çështjet e sigurisë janë konsideruar prioritet nga organizata ndërkombëtare detarisë dhe veçanërisht nga roja bregdetare amerikane.